Territori shqiptar për datën 7 shkurt 2026 do të jetë në ndikimin e masave ajrore të paqëndrueshme duke sjellë mod të vrenjtur dhe rreshje shiu në pjesën më të madhe të vendit. Paraditja do të karakterizohet nga rreshje shiu në të gjithë territorin, ndërsa pasditja vijon me rreshje shiu her pas here të dendura kryesisht në zonat qendrore dhe jugore. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 3 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 18 gradë Celsius në zonat bregdetare dhe jugore. Gjatë ditës nuk priten intervale me diell për shkak të vranësirave të dendura. Era do të fryejë lehtë deri mesatare nga drejtimi jug-perëndimor me shpejtësi 3 deri në 6 metra për sekond. Deti do të ketë dallgëzim mesatar rreth 2 deri në 3 ball. Indeksi ultraviolet për Tiranën më 7 shkurt 2026 pritet të jetë i ulët rreth 2. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Tiranë do të jetë rreth orës 6:39 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 17:11 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë. Shkodër 9 deri në 13 gradë Celsius. Kukës 6 deri në 11 gradë Celsius. Peshkopi 6 deri në 10 gradë Celsius. Tiranë 10 deri në 13 gradë Celsius. Durrës 11 deri në 16 gradë Celsius. Kavaj 9 deri në 15 gradë Celsius. Elbasan 9 deri në 13 gradë Celsius. Berat 10 deri në 17 gradë Celsius. Korçë 3 deri në 9 gradë Celsius. Vlorë 13 deri në 18 gradë Celsius. Gjirokastër 8 deri në 14 gradë Celsius. Sarandë 11 deri në 17 gradë Celsius.